pasi filloi dietën, humbjetën macja më e shëndosh në botë. Një ngjarje e pazakont ka ndodhur së fundmi teksa është zbuluar për vdekjen e macës më të shëndosh në planet. Thirimja, ajo që ishte njohur si macja rrugës më e shëndosh në botë, tragjikisht ka ndruar jetë disa javë pas tentativave për rënje në peshë në Rusinë qendrore. Kroshik, rusisht thërime, emri saj. Ajo peshonte 20 kg, kur u shpëtua nga bodrumi një spitali ku u shqehej me dashamirësi nga stafi mjekësor me supë dhe biskota. Dieta dhe regjimi i ri në kampin e felinve u duk sikur po funksiononte për kuqalashen e cila kishte humbur më shumë se 1 kg. Macja kishte tentuar të largohej nga qendra kujdesit, por pesha e saj e kishte bërë tentativën të dështonte. Por u zbulua se papritmas, macja vdiq në fundjavë në qendrën Perm, teksa kujdestarët e saj njoftuan. Dje Kroshik papritur u sëmur dhe nisit kishte probleme me frymarrjen. Ne vepruam duke i vendosur oksigjen, por gjendja e saj vazhdonte të përkeqësohej. Doktorët luftuan deri në fund për ta shpëtuar. Veterinerët thanë se kishin pikasur disa tumore të vogla në organin e tij, por shkaku i saktë vdekjes do të mësohet më vonë. Kujdestarët shkruan më tej në media. Për shumë kohë nuk e kuptoni popularitetin e tij në rrjetet sociale, pasi ne nuk ishim përpjekur që Kroshik të tërhiqte vëmendje. Por më vonë e kuptuam që njerëzit nuk dëshirojnë lajmet negative me cilat janë të mbushura mediat dhe gëzoheshin me arritjet e vogla të thërimes në çdo hap të rrugës së tij. Kroshik apo thërime përkthyer kishte jetuar në bodrumin e spitalit Perm i braktisur nga pronart e tij, por mungesa e aktivitetit fizik bëri që në një pikë ai të mos ishte më i aftë ecste. Nga disa pamje në rrjetet sociale, Maçoku shihet që vendoset në makinerinë e ecjes nga veterinerët si dhe në terapi uji për të lehtësuar gjymtyrët e saj, por në foto thërimja shihet që shtremron fytyrën kur duhet të bëj stërvitje dhe tenton të shmanget, shkruan Daily Mail.